Protestën e cila po zhvillohet përpara Bashkisë së Tiranës, ku në këtë momente ka edhe përplasje, siç mund ta shohim edhe përmes kryepamjeve të drejtë për drejta, ka precipituar edhe situata e protestës së ditës së sotme, protesta e pestë e zhvilluar përpara Bashkisë së Tiranës, ku janë mbështetësit e grupit të rithemelimit, gjithashtu të Partisë së Lirisë, por edhe nga Aleanca për Teatrin. Jemi me këto pamje të drejtë për drejta, është hedhur edhe gaz lëcilës ndaj protestuesve, bëjmë dije, por nga ana tjetër, gjatë ditës së sotme, teksa kanë mbajtur edhe fjalën e tyre të gjithë krerët dhe përfaqësuesit e opozitës, por gjithashtu edhe Aleancës për Teatrin, ka pasur mesazhe të ndryshme, gjithashtu edhe një efektiv policie, sikurse keni mundur ta ndiqni edhe nëpërmjet fleshit ton informativ dhe informacioneve të transmetuara, është transportuar me ambulancë drejt spitalit për shkak të gjendjes së të fiktit. Mirë, këto janë pamje të drejtë për drejta të siguruara nga operatorët tanë, të cilët ndodhen në terren dhe po shohin nga afër në çdo moment se çfarë po ndodh pra në këtë protestë të pestë që po zhvillohet përpara Bashkisë Tiranë, ku vazhdimisht bëhet thirrje në fakt kundrejt kryebashkiakut Erjon Velia, ndaj të cilit janë caktuar, janë thënë edhe akuza të shumta në lidhje me incineratorin e Tiranës, për cilin në fakt edhe sot kryebashkiaku Erjon Velia është thirrur në SPAK dhe ka qëndruar rreth 7 orë duke dëshmuar dhe duke dhënë të gjitha informacionet nga ana e tij. Vjon pra protesta e opozitës përpara Bashkisë së Tiranës, vjojnë nga ana tjetër tjetër të pranishëm edhe përfaqësues të opozitës, shohim edhe zotin Belind Këlliçi në këtë momente, i cili është edhe në ambientet pra në ambientet e jashtme të Bashkisë së Tiranës. Gjithashtu vijon që tjetë edhe kordoni i policisë aty për të siguruar dhe mbarvajtjen e protestës së sotme, për të marrë më shumë informacione. Do të kemi mundësinë të lidhemi në këtë momente me kolegun Osman Stava, i cili ndodhet në teren dhe do të na japë më shumë detaje, më shumë informacione. E kanë ndjekur në fakt që nga fillimi protestën e ditës së sotme, por gjithashtu edhe protestat e ditëve më parë të zhvilluar nga ana e opozitës, ku theksoi pra janë mbështetës të grupit të rithemelimit, gjithashtu edhe të Partisë së Lirisë, por edhe të Aleancës për Teatrin. Do të vazhdojmë të qëndrojmë pamje të drejtë për drejta, ka pasur tensione, ka pasur përplasje në këto minuta për para Bashkisë të Tiranës. Nuk e di nëse e kemi kolegun Osman Stafa për të marrë më shumë informacione. Osman, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht për para Bashkisë të Tiranës? Po shohim një situatë të tensionuar ndryshe nga minutat e mëparshme. Po, është vërtet pati një situatë të tensionuar mes protestuesve dhe policisë së shtetit. Fakt, agravoi situata duke qenë se protestuesit tërhoqën gardin metalik i cili ishte i vendosur nga punonjësit e policisë për të mos pra për të pasur nën kontroll për të gjithë protestën, për protestuesit e tërhoqën gardin metalik duke krijuar një përplasje me punonjësit e policisë së shtetit, ndërkohë që nga ana tjetër pati dhe hedhje të sendeve të ndryshme midis tyre edhe gur apo rër e cila është marrë nga toka ku është e vendosur rreth e qark pemve dhe është hedhur punonjësve të policisë së shtetit të cilët janë kundërpërgjigjur duke u vendosur më afër protestuesve duke tentuar shpërndarjen e tyre, por më pas ka ndërhyrë edhe deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të cilët kanë vendosur dhe i kërkojnë drejtuesve të policisë së shtetit të tërheqin punonjësit e policisë për të mos agravuar më tej situatën mes punojësve të policisë dhe protestuesve. Të paktën është kjo situata aktuale, ne do të mundohemi të kemi edhe një prononcim ndoshta për të kuptuar se çfarë ka ndodhur konkretisht. Në fakt ka qenë dhe kreu i grupit parlamentar Zoti Bardhi me drejt për drejt 24. Çfarë ka ndodhur nëse mund ta thoni? Tentuat komunikoni. Ju keni parë çfarë ka ndodhur, policia e shtetit nuk lejon këshilltarët bashkiak të futen në godin në zyrat e tyre, dhunon qytetarët dhe kjo ka sjell ato situatë që ju patë. Janë tërsisht në palishmëri, po mbrojnë palishmëri, sillen në palishmëri. Çfarë po kërkoni drejtorit policisë Tiranës? Jeshti kërkova të tërhiqte forcat e rendit nga përplasja me qytetarët. Është ky një prononcim që bëri kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, ndërkohë që siç mund të shikoni, protesta ka marrë një tjetër rrjedh, nëse ishim deri